babi. Qazim Turdiu i nderuar, profesor i nderuar? Është në moshën mund të jetë 55-56 vjeç, është si e mbaj mundun. Po. A i rrinte edhe në shtëpi me kostum. Në shtëpi? Edhe në shtëpi me kostum. Shkonte në universitet me kostum, pastaj nuk e ishte. Tonë dhe, ky ishte babi, kjo është figura e babit që mbaj mundun. Me syze me kostum. Si mendoni ju që pse ka një perceptim kaq pozitiv dhe kaq vlerësues për babain tuaj, jo vetëm se ishte një profesor në universitet, profesor matematike, se Shqipëria ka pasur shumë profesor matematike dhe nuk e kanë atë vlerësimin dhe respektin, edhe pse ka shumë vite që ai është ndar nga jeta, edhe pse ka shumë vite që fëmijët e tij nuk jetojnë në Tiranë. Kur përmendet emri Qazim Turdiu, ka një lloj nderimi, ka një lloj ceremoniali. Pse? Nuk kishte shumë profesor të tjerë. Babi ishte i dyti në Shqipëri me arsim të plot matematik. Profesor Fundo, Kiço Fundo, edhe ai Korçari, që ishte pak më i madh se babi, edhe ai Francës, pastaj babi. Nuk kishte shumë profesorë. Çliri mo viçi e quaj unë me kështu me sarkazëm. Domethënë 45-a e gjeti Shqipërinë me 300 kuadrë të larta. Vetëm 300. 300. Ishin pak, vetëm pak. Të diplomuar. Të diplomuar. Tani, profesor Fundo në kam njohur, ishte matematikan shumë i mirë, po nuk kishte karizëm. Nuk kishte pamje, nuk kishte karizëm. Babi kishte të dyja. Ishte matematikan i mirë, mësues i mirë, edhe aktor i mirë. Profesori duhet i ketë të treja këto. Të ketë karizëm, ta emocionoj atë studentin, ta frymëzoj, babi e kishte këta. Tani, babi morën në Francë në vitin 1939. Pastaj erdhi pedagog në gjimnazin e Tiranës, pedagog matematikës. Në nga viti 43-44, drejtori i gjimnazit, babi ishte në drejtor. Drejtori ishte Mihal Zallari. Mihal Zallari u bë regjent, babi u bë acting director, domethënë drejtor në detyrë. Drejtor në detyrë i gjimnazit. Në gjimnazin e Tiranës ishin gjithta komunistat pastaj. Ishin gjimnazistë. Ramiz Alia, domethënë ai ka pasur nxënës Ramiz Alin. Ramiz Alin edhe gjithë të tjerët, këta të ai moshë të këtij brezi. Dhe këta e donin, ishte profesor i ri, shqiptar me karizëm, e donin. Edhe pastaj çfarë bënte ky, i mbronte ky ndaj të themi Gestapos, gjermanëve, se gjermanët vinin në shkollë. Cilët janë komunistat, kupton? Ai i kërkonin babait. Drejtorisë. Po. Babi dhe profesorat i mbronin, jo si komunista, si rini shqiptare. I dhimë se ata i 17 vjeç, kupton? Tu dorëzonin gjermanëve. Këta ja dinin, dhe kjo është në dokumentat e komunistave, se unë kam marrë dosjen e babit. Këto ja dinin për nder dhe nuk ja harruan. Cilët ishin disa emra? Mund përmendesh Ramiz Alia, kush tjetër nga nxënësit e babait tuaj? Ai që u bë më i madhi ishte Ramizi, edhe Ramizi ka qenë shumë i mirë matematik, i talentuar. I talentuar, ë? Dhe kishte një relacion ndërmjet profesorit matematik, i talentuar, shumë mirë. Dhe Ramizi ka thënë edhe vetë në një intervistë që mua më pëlqente matematika. Po, studioj për marksizëm në Moskë. Shiko, matematikanët i bën të gjitha, se matematika është shkenca e arsyes, logjikës. Po pa dhe logjikën, bën edhe filozofinë, bën marksizmin, bën të tjera. Edhe po të tjerë personazhe përveç Ramiz Alis? Po tash ti unë edhe nuk i mbaj mend, po ishin këto të themi kuadrot Procomura, kuadrot që mbase Manush Alimani që u ekzekutua ka qenë nxënës i babit tuaj? Manush Alimani ka qenë në Shkodër dhe babi kur erdhi nga Franca vjen më parë ka për në Shkodër, ndoshta ka qenë në gjimnazin e Shkodrës.
Jo, në gjimnazin e Tiranës e diun, se ka qenë në një klasë me Ramiz Alin. Apo në gjimnazin e Tiranës. Gjimnazin e Tiranës. Nuk e di. Nëse ka qenë në gjimnazin e Tiranës, patjetër që babi e jep të matematikën. Babai juaj për hir të këtyre cilësive që the, krijoi një profil shumë interesant dhe një autoritet për shkak të asaj që ai kishte bërë dhe respekt. Ai ishte i lidhur me komunizmin, ishte antar i Partisë Komuniste dhe të Punës? Nuk ishte fare i lidhur me komunizmin, bile kjo familja ime ishte pronare e madhe të quajnë, kupton, nuk ishte politike, ishte apolitike. Babi ishin 10 vlezër. Sa? 10 vlezër? 10 çuna 3 motra. Nga Tirana? Edhe në Tiranë. Tiranë. Gjithë shkollat lartë, kupton, edhe njëri nga këta, Ramazani, një nga motrinjt, ka qenë në një klasë me Ramiz Alin, u bë me rinin e Ballit. U bë antar i Komitetit Qendror Ballit Kombëtar, iku nga Shqipëria në një varg në Mitat Frashin Alikut të Sur. Si quhej edhe një vllai babait? Ramazan Turdiu. Ramazan Turdiu. Shkojnë në Itali, bëri doktorat për farmaci, erdhi në Amerikë, e kupton, unë kur era në Amerikë, Gjajan priti, Ramazan. Edhe do më thënë, nga gjithë ta djemë, i vetmi i politizuar ishte Ramazani dhe ky ishte në Balli. Në theshë në Balli. Si shpëtoi babai juaj, deri pa shkuar te ngjarja e 81-shit, si shpëtoi në kuptimin që me një vëlla të arratisur dhe jeta ishte normale? Ishte edhe një vëlla tjetër, babi që është Faiku ishte mjek. Faiku bëri 3 vjet në Itali, pastaj kapituloi Italia, ngelin në Shqipëri, këta komunistat e quan në Zagreb për mbaruar shkollën, kur u prish Shqipëria me Jugoslllavin, ai nuk erdhi. Dy të arratisur. Të arratisur ose një gjysmë, e kupton, ne mundoheshim të thonim që Ramazani iku para 44-ës, kurse Faiku nuk ishte politik, e kupton, mundoheni ta suvatoni. Po e them dhe njërë pyetjen, atëre si shpëtoi babai, si nuk e goditën? Tash për e donin ta komunista se kishte mbrojt. E donin komunista se e kishte mbrojtur? E kishte mbrojt, e kupton, edhe babi ishte antifashist. Ishte antifashist, kjo është e rëndësishme. Kam një dokument të Simit, Simi ishte kjo Policia Politika Amerikane. Shërbime sekrete italiane. Italian, që thonë të Turdiu Lagami, që ishte daje babit, Fiqeri Lagami, dhe Ndroqi, që ishte djali tezes i gjyshes, Shefqen Ndroqi, janë anti-italian dhe antifashista. Shumë e bukur kjo. Ishin patriot këta, ishin patriot. Ishin inteligencia shqiptare e pavarësisë. Do të thënë, parit, po më duket babai yt, ai Sandër Prosi te filmi Lulkuqet mbi mure. Jo Lulkuqet mbi mure, më fal, Vajza me kordelet kuqe. Çu ishin këta intelektualët e vjetër shqiptar të pavarësisë. A ke parasysh Vajza me kordelet kuqe, Sandër Prosi? Ai po më jep profilin e atij me çfarë ti e vizatove me fjalë. Okej, foto tjetër, se kemi disa foto për babit shpejt e kupton? Tashti ky ishte jaftë. Babi ishte jaftë. Dhe kur komunistët vendosin të krijuan në fillim institutin e lartë pedagogjik, pastaj universitetin i duheshin 4, kupton? Edhe në matematik kishin vetëm babin dhe kishofun. Babi pastaj vetëm mbasi linda unë e quan të bënte doktorat në Moskë. Pse ka bërë doktoraturën në Moskë?